Mësimet e marra 30 vjetë më parë për mënyrën se si ngrihet dhe ullet një avion në pist, i shpëtuan jetën një 80 vjeqare e Amerikane. Helen Collins arriti të ullë një avion të vogël qesna në Wisconsin, pas i bashkëshorti i saj piloti avionit, pësoj një atak kardiak dhe vdiq të kësa qiftin do dhej në fluturim. E moshuara bërë një ullje emergjence pas i kuptoj se i shoqë i vdekur, a i ruaj të qetsin dhe ullje avionin e aeroportin e Cherryland. Gruaja kishte e mësime bazike të fluturimit, i tha gjëndësisa zoshjetit prez di Alisaj. James Collins, një piloti trajnuar, e kishtë ndihmuar të ëmën edhe për mes një komunikimi me radio. Collins dhe bashkëshorti saj po këtheshin nga pushimet në shtëpin e tyre në Florida, kur ishoj që pësoj atakun në kabinën e pilotit. Gruaja njoftoj policin dhe piloti lokal Robert Vuksanovic unis me një tjetër avion të vogull për të ndihmuar atë të ulej. Në kohën kur të djetë vjeqarja ullë në aeroportin e vogël, karburanti thuaj se kishte përfunduar. Interesant ishte dhe fakti se e moshuara e uli avionin me një motor, diçka që jo shumë pilotë të trajnuar arin të abojnë. Elen Kolin su dërguan në spital me plag në shpin dhe kocka, por ajo pritet të dalë prej andej brenda pak ditësh.